Zgjidhni të zgjojni në ritmin e muzikës, informacioneve, temave të ndryshme të diskutimit, të ftuarve dhe bisedave të këndshme, nga Hëna në të Premte. Mirëmëngjes nga RTS Gjirokastra, stacioni i gjithë shqiptarëve. Kemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë dhe siç e shikoni nuk jam vetëm, të nderuar miq. Së bashku me mua është zoti Qemal Nislaj, shefi seksionit Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta, kënaqësi. Kënaqësi edhe për mua që për herë të parë në fakt do të flasim dhe diskutojmë në këtë studio sepse ju keni qenë pranishëm në edicionin informativ të lajmeve këtu në RTS Gjirokastra ku keni bërë thirrje për sa i përket aplikimeve për forcat e armatosura dhe tani jemi në këtë fazë dhe shumë e rëndësishme për gjithë ata që na ndjekin se çfarë është kjo mundësi që ju jepet ndoshta një pjesë të rinjve që sot janë të pashpresë, të papunë. Edhe një herë faleminderit që më ftuat në studio, sepse i shërben shumë edhe punëstime seksionit të rekrutimit, por njëkohësisht edhe komunitetit që të njihet me këtë mundësi, jashtëzakonisht mirë për punësimin dhe shkollimin e të rinjve dhe të rejave në forcat e armatosura. Të njihet në fund fundit se cilat janë benefitet që përfitojnë këta të rinj dhe të reja, cilat janë mundësit si për ata që kanë mundësit i shkollojnë fëmijit e tyre, kanë mundësit i punësojnë, edhe për ata mundësit e cilve është e pamundur. Pse? E nisim nga një pyetje e thjeshtë. Pra, pse e thoni këtë që të gjithë kanë mundësi që të vinë dhe të bëhen pjesë? Po. Është falas, çfarë trajtohet, si veprohet? Ministria e Mbrojtjes ofron të drejta punësimi dhe shkollimi në forcat e armatosura. Veçoria është se të tëra këto, të drejta punësimi dhe shkollimi janë falas. Janë 100% të mbuluara nga Ministria e Mbrojtjes. Rekrutim ka për ushtar aktiv dhe për ata që përfundojnë shkollën e mesme apo shkollën e lartë për të vazhduar studimet në akademitë ushtarake si brenda vendit, ashtu edhe jashtë vendit. Duhet theksoj se si ata që studiojnë brenda vendit dhe ata që studiojnë jashtë vendit, shpenzimet janë zero. Zero, pra janë 100% të mbuluara. Madje që nga bilete avionit, vajtje ardhje, që nga mbulimi i studimeve, mbulimi i trajtimit ushqimor atje ku janë, që nga pagesa për nevojat e tyre mujore, janë që të gjitha, që nga një pagesë tjetër që marrin këtej, edhe kur janë me studime, askush nuk ta jep këtë mundësi. Sa kohë ka që është bërë kjo gjë? Se realisht unë isha e pa informuar, do me thëmë për këtë gjë. Po, realisht së paku, ka 6 vjetë që janë krijuar këto seksione, është viti i 6, në një prill bëjmë 6 vjetë, dhe janë ofruar këto të drejta studimi, kemi pasur një ecuri shumë të kënaqme për qarkun tonë, si në drejtim të punësimit si ushtar aktiv në forcat e armatosura, ashtu edhe në drejtim të shkollimit brenda dhe jashtë vendit. Madje, në Greqi kemi 2 student që vazhdojnë studimet nga Gjirokastra, dalin oficer. Ka dhe një veçori tjetër. Po? Nuk është thjesht se dalin oficer. Po? Por atje ku ven, si të gjitha fakultetet, po? Edhe në forcat e armatosura, ka fakultetet ndryshme. Pra, në qoftë se do të përzgjedh degën për mjekësi, del edhe mjek, pra me 2 diploma, del edhe mjek, del edhe ushtarak. Mundësi artë që në universitetet nuk të jepet? Absolutisht. Unë kam edhe nga... Së pari duhet i falenderoj të gjithë drejtusit e që nga drejtusit e bashkive, të njësive administrative, dhe kryetarët e fshatrave, kemi një bashkëpunim të shkëlqyer me ta, që jemi të shtrirë deri te çdo kryetar fshati, në përmjet takimeve, në përmjet komunikimeve, dhe na ka ndihmuar shumë në punën tonë. Po kështu, drejtoresha e drejtorisë arsimore, që na jep të gjitha mundësit të komunikojmë me kryesisht me maturantët, të bëjmë të qarta që shiko, ekziston dhe kjo mundësi. Sepse jo të gjithë i kemi mundësit që t'i shkollojmë fëmijët. Është pak, le ta them, e paragjykuar, edhe termi vetë, pra ka ngelur ende ajo tabuja, se thonë ushtarë. E drejtë. Pra nuk e shojnë fare si mundësi, besoj unë,
Ata të rinj që përfundojnë studimet e larta thonë të vete unë tani ushtar. E drejt, existon në fakt, sepse ne vim nga një periud ku kishim një shërbim të detyrushëm ushtarak, ku ushtari ose i riu që mbushte moshën 18 vjeçare ishte i detyruar të kryente 2 deri në 3 vjet shërbimin e detyrushëm ushtarak, ku ta caktonin në Shkodër, në Lush, Qentropoj, në Përmet, e kudo, dhe kishte vështirësitë e saj. Kishte vështirësitë e saj. Pra, ky shërbim aktiv nuk është më i detyrushëm, por është një vend punësimi, sepse si kudo punon, punon atë tetorashin, mbaron tetorashin, shkon në shtëpi. Pra, është thjesht një vend punësimi. Është një mundësi e mirë, sepse neve punësojmë në forcat e armatosura si ushtar aktiv, jo vetëm ata që kanë mbaruar shkollën e mesme, por dhe ata që kanë mbaruar shkollën e veçare. Është një pagë, shiko, ne priremi kur themi 50.000 lekë të reja, themi nuk është ndonjë gjë sepse nuk përballohet jeta me çmimet me. Por më thoni cili institucion që ditën e parë të fillimit punës ofron mbi 50.000 lekë rrogë. Ka e mundësi tjetër, përsëri janë mundësira të arta që i jep vetëm Ministria e Mbrojtjes që të përparoj me kurse brenda dhe jashtë vendit. Dhe pra, këto kush është i aftë në një farë mënyrë e zgjedh vetë. Patjetër. Dhe këto kurse të tëra bëhen falas. Që të gjitha bëhen falas. Dhe për zgjedhja, në ushtri ka karrierë. Fillon nga ushtarë dhe deri tek kapteri parë, pastaj oficeri fillon nga nën togeri deri te generali, por të ofron mundësinë dhe për ata që nuk ecin të plotësojnë kriteret që të përfitojnë nga ushtria, të marrim atë që ne e quajmë pensione parakoshëm. Pra mbush 15 vjeçin dhe merr nga ushtria. Patjetër. Edhe nëse largohesh nga forcat e armatosura. Pra ti jepet mundësia si për ata që përparojnë në karrierë, edhe për ata të tjerët që do të stopojnë karrierën e tyre. Po. Mirë. Do ta lëj emisionin dhe që nesër. Mirë. Kaloj tek një pyetje tjetër dhe e kam shumë të domosdoshme, të paktën besoj edhe shikuesit që na ndjekin, cilat janë ato kritere, sepse duhet ketë patjetër, edhe për të shkuar jashtë shtetit duhet ketë një kriter se do ishte e bërë pastaj deti kos dhe të gjithë do kishin ikur. Shiko, njëherë për këtë pjesën tek ne ekziston një mentalitet. Thash më vajta 6 vjet që merrem me këtë punë dhe ofrohet e drejtë studimit. Kemi për në Turqi, kemi për në Greqi, kemi për në Itali, kemi për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi për në Angli. Dhe kur vete aty thot, nuk kam unë që të vete në Amerikë, nuk kam unë të vete në Turqi, kotësa të vete, kotësa të aplikoj. Unë nuk di të flas për të tjerat, por di të flas për forcat e armatosura. Do më thënë, me bindje të plot, me garanci të plot, u them të rinjve dhe të rejave, aplikoni. Kushdo që fiton nuk ka atje as edhe një lloj mënyre tjetër. Absolutisht. Ka mik atje. Absolutisht aty vetë testohesh, ai që fiton ja kanë ikur 2 djem. Kam pasur që kanë fituar për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po. Jan bashkëqytetarë tan. Bile një vitin që shkoi, më erdhi shumë keq sepse në testimin online për gjuhën e huaj, sepse për Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet që testohesh edhe online, pasi mbaron të tëra, duhet jesh i regjistruar te TOEFL dhe mbrohet direkt, nuk e mori dot atje. Për shkak të gjuhës? Vetëm për shkak të gjuhës. Janë bashkëqytetarë tanë, më dëgjojnë, ka pas disa raste, por tek gjuha. E kuptoj. Kështu që nuk ka atje, aty ka vetëm jeja fitove. Me garanci. Ne ua kemi lehtësuar shumë punën dhe duat u them të tërë prindërve në radhë të parë që t'u ofrojnë këtë mundësi fëmijëve të tyre, djemve dhe vajzave të tyre. E kam thënë herë tjetër. Ne shqiptarët, ne gjirokastritët nuk kemi aq shumë fëmijë që t'i dërgojmë në mërgim, që t'i dërgojmë në Tiranë dhe këtu kanë ngelur ata prindërit vetëm. Kemi mundësi që këta fëmijë t'i mbajmë këtu ose t'i dërgojmë në Tiranë me një punë të garantuar. Ti kemi pranë. Pra, dhe t'i shikojmë mirë të rregulluar edhe në anën ekonomike, sepse jeta në fund fundit është ekonomia. Patjetër.
patjetër. Megjithatë, ne përmendëm disa nga kriteret kryesore dhe ajo pyetja që më lind natyrshëm është se thash pak më parë do ta lë emisionin, do vi aty. Ka vajza? Po. Ka dhe vajza. Kaluam çik se nga që desha të bëja një thirrje prindëve dhe fëmijëve, lam këtë pjesën e kritereve. Po. Në çdo rekrutim, pra ne kemi deri tani dy faza rekrutimi për ushtar në forcat e armatosura. Kanë kriteret e tyre. Nga 18 deri ditën që ata do të titullohen ushtar aktiv, duhet të jenë jo më tepër se 27 vjeç. Ah, skualifikohen. Po. Do të thonë 18 deri 27. Deri 27 vjeç. Okej. Ditën që titullohet, sepse kjo ka të bëjë me gradat. Kuptoj. Edhe grada, sepse thash që forcat e armatosura janë karrierë. Deri në një farmacë, për shembull, është e cilësuar, fillon ushtari, oficeri të tërë. Pra, fillon në këtë moshë dhe deri në këtë moshë duhet të marrë këtë grad. E kuptoj. Deri në këtë moshë të grad. Digjet në grad, nëse është më i madh, digjet në grad dhe detyrimisht nuk mund të bëj përparim. Pra, është mosha 18 deri në 27 vjeç. Pra, i është dhënë mundësi të rinjve. Patjetër, të rinjve dhe të rejave. Dhe të rejave. Për të tëra këto që folëm. Për ushtar aktiv, për studime në akademit, brenda dhe jashtë vendit, janë njësoj si të rinj dhe të reja. Bile ka faza rekrutimi që kemi pasur më shumë kërkesa nga vajzat se sa nga djemë. Dhe tani, po të shikosh në shpalljen e atyre, thot, kaq meshkuj dhe kaq femra. E ka të përcaktuar tani një qikë më tepër meshkuj se sa femra, sepse është një punë, një mundësi vërtet e akt. Veç kësaj kriter tjetër, një moshës, është arsimi. Arsimi. Për ushtar aktiv, është arsimi 9-vjeçar. Pra, i detyrushëm. Pastaj se kemi dhe me të mesme, kemi dhe me të lartë, por pa tjetër duhet ketë arsimin. Duhet jetë shtetas shqiptar. Pa tjetër? Nuk duhet ketë probleme me drejtsin. Pa tjetër janë kjo pjesa e drogës, alkoholit. Pa tjetër. Ato janë kryesore. Besoj, duhet, jo vetëm atë. Bëhet pasi plotëson dokumentacionin. Bëhet test. Bëhet aplikimi, bëhet një test në Tiranë dhe pastaj fillon kursi në Bonavitë Vlorës. Gjithnjë, në qoftë se edhe në atë testin që bëhet të anës shëndetësore, në qoftë se deri aftë. E kuptoj. Pra, fillon më një herë kursin dhe pas kursit puna është e garantuar. Okay, kjo është shumë pozitive. Nga ana tjetër, ju thatë që se më tërheqë kjo pjesa e vajzave që janë rekrutuar dhe sigurisht kanë aplikuar, shumë interesante. E kanë pasur tabu nga prindrit, se nga prindrit flasim. Shiko, ka qenë një qikë kjo pjesa të tharë, sepse ushtria është cilësuar burërore. Burërore. Pra u takon vetëm meshkujve, sepse kështu ka qenë, deri dikur kishim, edhe dikur kishim, por thjesht vetëm oficere, jo ushtare. Por duke ardhur ti, duke të parë unë se në fundit, si e ke ndërtuar jetën në ushtri, si ndjehesh, si e ke anën ekonomike, atëherë do vitem, si aplikohet, si bëhet që të vide unë aty, dhe sinqerisht është kënaqësi që neve kemi shumë kërkesa edhe nga vajza. Më bëhet qefi, më bëhet shumë qefi, realisht, sepse... Është kënaqësi, sinqerisht, është kënaqësi aty kur hynë në punë, sepse neve zyrat hë për hë i kemi aty ku është garnizoni i Gërhotit, tashti presim që t'i bëjmë këtu në qendër qytetit, që t'jemi dhe më pranë komunitetit, në fundit, kalon aty prindi, kalon fëmija, do shikoj aty, dhe do vit të marrë një informacion. Sepse aty jeni si të aneksuar. Pikërisht. I keni kushtet aty, janë krijuar kushtet? Apo? I kemi. Kushtet thjesht, kemi ato dy zyra tona që i kemi të kompletuara, nuk diskutohet, me gjithë se puna jo nuk është më në zyrë, sepse thash, na duhet të dalim në televizion, na duhet të dalim në të gjitha bashkitë dhe të komunikojmë me të rinjtë e me të reja. Mirë, kënaqësi shumë që bisedova, në qoftë se ke edhe një apel të fundit, deri kur janë të hapura faza, kjo fazë që jemi tani? Po, kjo fazë që jemi tani është deri në 23 mars. 23 mars. Unë kam çuar dokumentacionin, për të ardhur në ndihmë edhe të rinjve dhe të rejave, për të arë ndim edhe familjeve, të vinë në Gërhot,
të marrin informacion, ne me të tëra rrugët po mundohemi ta shpërndajmë këtë informacion në të gjithë dhe të gjitha ata të rinjtë të reja që janë të interesuar të kontaktojnë. Ne i ndihmojmë, u bëjmë vetë pra dokumentacionin, i shkarkojmë formularët të tëra që jam, i ndihmojmë deri tek analizat mjekësore që duhen dhe i marrim i çojmë vetë Tiranë. Pra për t'u lehtësuar edhe këtë vajtjen në Tiranë. Prandaj prindërve, të rinjve, të rejave, bëja të thirrje që kam bërë, po thua gjithmonë, ktheheni si nga forcat e armatosura. Është një mundësi e artë punësimi dhe shkollimi. Është një mundësi që na jepet të gjithve. Jo vetëm ata që kanë mundësi ekonomike për të punësuar, për të shkolluar fëmijët e tyre. Dhe jo vetëm për të shkolluar si oficer, por për të marrë edhe drejtimin që ata kanë në jetën e tyre. Pra, dikush ka dëshirë të bëhet mjek, mund të bëhet mjek. Dikush ka dëshirë të bëhet inxhinier, mund të bëhet inxhinier. Dikush IT e tjera. Pra, të tëra fakultetet ekzistojnë edhe në forcat e armatosura. Por, jo vetëm trajtimi i mirë, por statusi i ushtarakut ka dhe shumë e shumë benefite që nuk i ofron as edhe një institucion tjetër. As shtetëror, as privat. Patjetër. Të falenderoj shumë dhe urej shpresë shumë që sa më shumë të rinj dhe të reja të jenë pjesë e forcave të armatosura dhe tani që edhe unë u njoha më tepër me këtë rrugë, sigurisht që do të bëj apelet e mia pothuajse çdo ditë për gjithë të rinjt dhe të rejat që të kthejnë sytë ashtu sikur sa të dëgjove. Shumë e rëndësishme që ti kemi këtu në vendin tonë. Faleminderit, kënaqësi dhe falënderim për juve që na keni ndihmuar jashtë mase në punën tonë. Faleminderit. Bëjmë një punë të përbashkët për të mirën e Shqipërisë dhe për të mirën e të rinjve të mos na largohen. Merreni seriozisht nëse e keni ndjekur këtë intervistë ose nëse keni më shumë dëshirë për t'u informuar. Ju e dini që edhe mund të na pyesni në numrin tonë të kontaktit dhe patjetër mund të futeni edhe besoj online për të parë gjithçka, edhe kriteret dhe çfarë duhet. Po. Te faqja e Ministrisë së Mbrojtjes, njoftime, aty janë të gjitha kriteret që sa herë ka rekrutime për ushtar që ka 2 herë në vit ose për studime në akademitë ushtarake që fillojnë që tani në shkurt dhe derisa mbyllen aplikimet edhe për shkollat e tjera. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Gjithë mirat, bashkë do të takohemi, por me teleshikuesit dhe me telefonatat tuaja sigurisht vetëm pas pak minutash rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Zgjidhni të zgjojni në ritmin e muzikës, informacioneve, temave të ndryshme të diskutimit, të ftuarve dhe bisedave të këndshme, nga Hëna në të Premte. Mirëmëngjes nga RTS Gjirokastra, stacioni i gjithë shqiptarëve.